Edhe pse në muajt e fundit çmimet për produktet ushqimore kanë shënuar një rënje të lehtë, s'mund të thuhet e njëjta gjë për qumshtin dhe nën produktet e tij. Kreu i Unionit Agroushqimor Theodori Kristuli paralajmëron një tjetër valë rritëse, por në vlera minimale. Sipas edhe raportit bankës që kanë nxjerrë natën 5, absolutisht një rritje të lehtë un jam i bindur që do ketë. Unë mendoj që kjo pjesa e bulmetrave djathtë e ka arritur pikun. Edhe kemi ishi. Kjo që rritje nuk e shikojmë atë pse pak përqindje që diçka më të lartë, po jo shumë. Prej më shumë se 2 vitesh, konsumatorët shqiptar po përballen me çmime thuajse të trefishuara për produktet e bulmetit. Nga ana tjetër, rritja e kostove ka vënë në vështirësi fermerët, duke sjell falimentimin e një pjese prej tyre. Në intervistën dhënë për emisionin Box to Box, Kristuli ngre alarmin se është përgjysmuar numri i bagtive me prodhim të reduktuar dhe çmime jo të favorshme, produktet shqiptare rrezikojnë të mos jenë konkurruese në raport me vendet e rajonit. Çi pjesë të fermerëve e bregtorëve kanë falimentuar. E kuptoni apo jo? Ai bën subvencionim maqedonsi 146 euro për hektar. Ti bën 3. 3. Po ku? Ti jashtë konkurimi komplet. Matej kreu i Unionit Agroushqimor kërkon që të rritet mbështetja direkte për fermerët, si edhe të hiqen kufizimet e vendosura për subvencionimin.